Fosnjëndin të anikë të ushtrit, i jepni me emërtim bashkësit. A. Bashkësia e numërave tek një shifror, B. Bashkësia e numërave qift dy shifrorë që fillojnë me numërin një, C. Bashkësia e numërave dy shifrorë që mbarojnë me numërin 5. Pra këto, duham. Dhe re fillojnë me të parë. Në shënojnë bashkësia A. Bashkësia A. Pra, janë numëra tek një shifrorë. Atëherë numra tek një shifrori janë këto. Njëshi, treshi, pesa, shtata dhe nëta. Pra, janë tek edhe kanë edhe nga një shifër. Ka që ishte kjo kërkes e parë. Në gjithë me kërkesin tjetë, ma shë janë bë, barës. Janë numra qift, dy shifrorë, por fillojnë me numërin një. Atëre, numri parë qift që fillon me njëshin është 10 dhe 2 shifrorë. 2 shifrorë. Pasaj është 12, 14, 16, 18, kaq 20 është 2 shifrorë, por nuk fillon me njëshin, por fillon me 2-shin. Kështu që deri këtu dhe e mbyllëm elementet e kësaj bashkësie. Pra kjo, këta janë, edhe 11, 12, 14, 16, 18. Janë numëra 2 shifrorë qift dhe që fillojnë me një. Kemi tjetër, që bashkësia e numërave 2 shifrorë që mbarojnë me 5. Atëre numëra 2 shifrorë që mbarojnë me 5 janë këta. 15 është i pari, pastaj është 25, numër 2 shifrore dhe kjo që mbaron me 5, 35, 25, 55, 65, 75, 85, edhe i fundit 95. Pra gjithsej duhet të jenë 9. E ati numëro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Janë 9 numëra 2 shifrorë që mbarojnë me numërin 5. Pra shkrojtëm me emërtim këto bashkësi. Ka që kishim lidhur edhe me këtë ushtri.